Що мама сає на вдома не вирити? Я тебе чи не дою? Ром, чого ж ти? Чого ти хтітує? Чого ти хтітує? Dhe që Romi më tha të të thoja që... që shejmësi i tha ti... që... pivarti i tha shejmësit që... Hagridi po të kërkon. E ke gabim. Do më thënë... qëfar? Qëfar ti them? Dhe që në fakt... pivarti i tha shejmësit që... të lutë mos më kërkota për sëris... Hagridi po të kërkonte. Atëherë thuaj Ronaldit. E po nuk jam kukuvajk.